Më vrit, fjalët e fundit të 52 vjeçarit që u ekzekutua për delet në Greqi, babai 4 fëmijëve. Dalin të tjera detaje në lidhje me vrasjen e një 52 vjeçari në Greqi, i cili u ekzekutua me armë gjahu nga fqinjë i tij për shkak të një konflikti për delet dhe tokat që dy bashkëshëtarët kishin mes njëri tjetrit. Siç raportojnë mediat lokale, shkaku i vrasjes duket se kanë qenë delet e viktimës që po kullosnin në arën e autorit. Sipas banorëve të zonës, autori 83 vjeç është acaruar te mase kur ka parë delet e viktimës, babai 4 fëmijëve në anën e tij. Përjedhoi, ai mori armën e gjallë dhe qelloi atë dy herë. Nga mediat është zbuluar edhe fjala e fundit e viktimës. Ktu ku përfunduam, më ke bërë shumë gjëra, tani çfarë të them, më vrit. Kto duket se kanë qenë fjalët e fundit viktimës kur ka parë të moshuarin me armë në dorë. Vëllai i viktimës thot se 52 vjeçari ka patur konflikte të erpasershme me autorin për tokat.